çfarë është ajo? Është një, aty është një San Gennaro, është një martir, si ja kanë marrë Gjakun, ja kanë rujt, është një top, domethënë, i cili është hermetikisht i mbyllur. Edhe në një ditë caktuar shkrinjë Gjaku pa ndërmjetësi njerëzore me rëndor, edhe vetëm fillon e vlon. Mendoj më pa ngrihet edhe herë dhe rujt. Kështu që janë ta karakteristikat që i ka Kisha katolike. Po, e pa. Është edhe i tjetër, është e funta. Kjo ishte ajo pjesa, më duket, e çerçafit. Kjo është çerçafit. Kjo është imazhi që kanë mbetur. Kjo është portreti i çerçafit. Është e funta, janë ato mrekullitë eukaristike. Është me çe zorët e ajo i kanon aty që ka kanë Bulajtis, ka kanë nunca apostolik në Tiranë në 2006-7. Është tërheq. Kjo është Gjaku. Ky është San Gennaro. Dhe më thënë, kjo fillën e vlën, është e rujton relike, fillën e shkrinjhet edhe vlën. Më ndihma, pa mas pak minuta, shkrinjhet edhe herë, edhe bët një kjo është San Gennaro.